Qyteti i Korçës nuk ka mjek reanimator. Mungesa e mjekëve specialist në spitalet e rrethëve është duke kushtozuar qytetarët në marrjen e shërbimit, gjë që vjet re edhe në qytetin e Korçës. Mungesa e mjekëve specialist në spitalet e rrethëve po kushtozon qytetarët në marrjen e shërbimit. Mungesa e reanimatorëve anestezistë në maternitetin e Korçës detyron shumë gra shtatzana që t'i drejtohen po Gradecit apo Tiranës për të kryer lindje. Shqetësimi ngrihet nga doktor Michel Papakozma, i cili bën me dije se nga 3 mjek reanimator që ka pasur Korça tashmë ka mbetur vetëm një. Problemi i anestezistit reanimatorit është një problem i mbatur prej disa kohësh, të paktën 2 vjet. Ne vjetë nga ka erdur një reanimator ndihmës, i cili ka punuar me kontrat deri në korik, pas ta ishtë larguar. Aktualisht ne punojmë me një reanimator, edhe materniteti dhe spitali kirurgjia lartë. Vështërësit janë shumë të mëdha, si në kirurgjia dhe në maternitet. Janë larguar, për arsyet edhe kanë dalë dhe në pension. Kjo situatë është e qartë dhe nga instancat e larta, të cilat në vazhdimësi ne shpresojmë, po duhet të rregullohet patjetër. Sipas Papakozmajt, puna në Korçë është vështirësuar shumë. Nevoja e shtimit organikës me një mjek reanimator në maternitet është e nevojshme në mënyrë që edhe lindjet me operacion të mos dërgohen në Pogradec. Ministra e Shëndetësisë ka nisur sistemin e patronazhimit të spitaleve për të përballuar mungesat e specialistëve në rrethe.